Enkelida Bakalli është vetmja grua në mesin e antarëve të bandës që trafikonte drogë nga Shqipëria në Itali. Në dosje zbulohet se në një pjesë të përgjimeve, ajo komunikon me Recep Dallupin, të akuzuarin tjetër në lidhje me arrestimin e njërit prej antarëve të grupit, Alfred Lulli. Ajo është e pjesë të grupit kriminal së bashku me bashortin e saj, Enver Bakalli. Spak sot shpalli pretensën dhe kërkoi dënimin e 11 personave, të dyshuar si pjesë e një rrjeti, të cilët kanë furnizuar me kokainë, heroinë dhe hashash tregtar të shpërndarjes së drogave në disa qytete të Italisë. Të gjithë të dyshuarit përfituan nga gjykimi i shkurtuar dhe sipas prokurorëve Braniol Lico duhet dënuar me 8 vjet burgim, Florin Vukaj, Lulzim Selimi, Dimitër Nina, Alfred Lulli me nga 7 vite e 4 muaj burgim dhe Gjergj Lulli, Francesco Çeçi, Lorik Prengaj, Sajmir Prenga dhe Gjergj Zefi me nga 4 vjet e 8 muaj burgim. Prokurorët i thanë gjykatës se të dyshuarit nga vëzhgimet ambientale rezulton se ishin importuar nga viti 2015 deri në 2017 në total 28 kg kokainë dhe sasi hashashi me një vlerë prej 960.000 eurosh.